që do t'i hanë dhe klienti, që ka paguar klienti, dhe në fund fare shajt qefi, se ti hef ton surat! Po mi hef është e të fejtë! Se ti hef ton surat! Së vjen turp! Së vjen turp! Nuk do vjen turp! E bërë gabim! Êshtë gabim e dashje! E po qatë të bërë, nuk është me dashje! Êshtë gabim e dashje! I sole ato gjerë ato diskutje! Nuk është me dashje! Mojti! Po nuk është me dashje! A mi sole mu atje! Po! Do diskutje!